Edhe pse deklaratat rutinë të klasës politike shqiptare ndër vite përmbajnë premtime se ngjarje tragjike si vrasjet apo vdekjet nuk do të përdoren për sulme politike, në fakt seanca e sotme plenare vetëm sulme politike kishte për vrasjen e 15 vjeçarit një ditë më parë në Durrës. Ku qeveria e deridjeshme bën të çorap shtetin dhe ligjin bashk. Natyrisht modeli që do promovonte nuk ishte modeli i shëndosh, qoftë për brezin e trinjve. Dhe akoma më keq, kur çuni babit bënte biznes me demontim armësh, hidhte në erë dhe fshinte nga harta e Shqipërisë një fshat tër, duke lënë pas 26 viktima, po s'ka se si mos mendonin trinjve dhe këti vëndi, se mund bënin dhe para shpejt, mund bënin dhe gangsterin, mund banin dhe armë, mund bënin dhe krime. Ju një shok të akmarjes, ju një shok të banës dursit, ju një shok të banës lushtjes, ju një shok të e këti tjetë shulazi që drekoni me te, ju një shok të intim të taltinit, ju një shok të intim të hatit, ku pyesin ata për jumër, pa ata u drejtojnë ju nga çdo skaj dhe ku do që t'jenë. Me zëbati dhe replikave, opozita u quaj vetme në këmë për të mbajtur një minut heshtje në ndërim të të riut, që mbeti vrarë në shkollë nga bashkë moshatare i ti. Ta akuzoje këtu prindrit e viktimës në vend se të ngrihej këtë parlament të kam dhe ftoj parlamentit një minutë heshtje për viktimën. Ndërkohë, qeveria deklaroi se dy projekt ligje për armën dhe përdorimin e tyre do të vinë në parlament për të çarmatosur popullatën. Sipas kryeministit Edi Rama, duhet një qasje re ndaj kriminalitetit. Problemi i kriminalitetit në Shqipëri është shumë më tepër sa problemi që ne kemi me krimin organizuar apo me vetë kriminelit. Problemi i kriminalitetit në Shqipëri është sot një problem kulturor. Duhet ndërhyrë energjikisht për të çarmatosur Shqipërinë. Edhe një herë tjetër ish kryeministri Sali Berisha u bë protagonisti kryesor i opozitës në seancë plenare, duke shkëmbyer replikat ashpra me majorancën. Ju ngritet flamuri në Enver Hoxha. E Hitlerit të pas luftës në varrezat të dëshmorëve. Enver Hoxha ka bërë me siguri shumë të këqija. Po pas një dyshim, njëra ndër të këqija do është i la peshqesh Lëvizjes Demokratike një klon, i cili tani që është në një mosh që ka bërë të vetën, vjen këtu e përdor këtë podium si uturak për të kryer nevojat personale dhe ikën. Dje, ju njoftoj se në kombinatin mekanik të policarit janë pushuar 60 punëtorë të thjesht. Është botërisht e njohur që përveç Trilomit, Neta, Braho dhe Ylli, skapalit e tjerë i quen alien. Ti skapalin dojnë të rrethoje me tela, nuk e ke harruar. Bile me tela me gjëmba. Ti skapalin e ke lënë pa rrugë. Skrapar nuk vete dotë.